Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar në qytetin e Korçës u përurua më 24 prill të vitit 1980 dhe që prej atij viti është cilësuar si një ndër muzeet më të rëndësishëm në të gjithë Shqipërinë. Ne sot do të shohim më nga afër rreth këtij muzeu i cili është ndërtuar mbi modernen dhe të vjetrën. Se çfarë përmban ai brenda dhe rëndësia e tij, informacione që ditën e sotme do të na japë drejtori i këtij muzeu, zoti Lorenz Glozhene. Zoti Lorenz, përshëndetje. Nga gjithë shikuesit e emisionit në shtëpinë tonë, jemi në brendësitë të Muzeut Kombëtar të Artit Mesjetar në Korçë. Është një muze për të komplimentuar për nga bukuria, masia dhe ajo se çfarë ofron për gjithë njerëzit e vizitorët, por unë doja që për të gjithë shikuesit ne të zbulojmë pak nga historia e këtij muzeu dhe pastaj se si ka ardhur deri këtu dhe rëndësinë që ai ka. Tu jemi në ambientet e Muzeut të Ri të Artit Mesjetar, po kuptohet që si që dini dhe ju dhe si dhe thatë, ne nuk kemi qenë në këtë muzej, pra këtë muzej nuk ka ekzistuar si godin. Faktikisht, në vitin 1967, unë ndalua besimin fetar, institucionet fetare unë byllën, por mund të them që ishte një fati madh që si rezultati një grupi intelektualesh, po edhe i presionin ndërkombëtar, u bë mundur që veprat kryesisht që ishin në kisha, ikonat pra, edhe objektet tjera, të grumbullohen, dhe pasta me një vendim të këshillit të ministrave, në vitin 1980 çelët Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar. Si muzeu çel në godinën ku ka qenë kisha, ishte kisha burimi i dhenës, aty u bën ndërtime, u bën transformime me qëllimin që mos dukshe si kish, dhe u vendosën këto objekte ku ne krijuam sallën e ekspozitës. Kuptohet që në atë periudhë nuk fliteshe për vlerat e tyre ikonografike të artit kishtar, por fliteshe vetëm si vepra arti. Dhe kuptohet që në atë muze nuk ishin kushtet e përshtatshme, po kështu që edhe si godina jo ishte i takon dhe pronë kishës dhe ju kthye kishës, dhe me përpjekje të vazhdueshme, falë edhe një bashkëpunimi të shkëlqyer duhet të përmend midis qeverisë shqiptare dhe pushtetit lokal dhe Ministrisë Kulturës, u bë mundur ngritja e këtij muzeu. Kuptohet që ky muzeu ngrit me parametra bashkëkohore. Këtë jo vetëm se themi ne punojësit e muzeut, po të gjithë, jo vetëm vizitorët e zakonshëm, po dhe studios të ndryshëm që vinë, kur e shikojnë, befasohen, me thënë me këto vepra që kemi. Fakt duket një ndërthurje e përkryer mes modernes dhe të vjetrës. Po, ashtu është. Ne si muze, në këtë godinë, ndodhen rreth 8.000 objekte, pra është një numër mjaft i konsiderueshëm, 6.000 prej të cilave janë ikona, që datojnë nga shekulli 12-13 deri në ditët tona. Kemi pasaj objekte tjera, si objekte druri, tekstili, metal dhe disa objekte guri. Që ne do i prezentojmë edhe hapastapi. Pa. Në mbrapa nesh kemi një fasad muri, e cila që, ne jemi në katë dytë të muzeu. Qëllimi i arkitektit që e bëri këtë, vendosi këtë që e quan muri artë. Do me dhe nësa vjen vizitori, me njërë godet, si të thuash, në këtë mur, dhe me njërë befasohesh edhe meri impresionet e jashtëzakonshme. Këte e kemi parë dhe gjatë kohës që këtë muzej ka qenë hapur. Dhe vërtet, në këtë faqe muri ne kemi ekspozuar ikone që datojnë nga shekulli 17 dhe në vazhdim. Këto nuk janë vendosur si pas në një rendi kronologjikë të saktuar. Si vetëm qëllimi është kjo që e përmendëm parë. Zotë Lorenz, kemi prezentuar murin e artë me ikonat dhe këtu jemi tek pjesa e tjetër. Si pas një rendi kronologjik të vendosura. Po? Si që e përmendëm dhe më lartë, kjo është muzej kombëtar dhe objekte që ne kemi vinë nga gjithë Shqipëria. Po pjesën më të madhe, rreth 70-80% të tyre, janë objekte që vinë nga zonë e Korçës. E Korçës. Fillojmë, do me thënë, me objekte të para që ne kemi ekspozuar, që janë dyert e bukura të shekullit të 14. Dhe ky pavion që kemi ne këtu, janë pikrisht objekte të shekullit të 14 që vinë nga zonë e Korçës. Për shembull, këto vinë nga Prespa. Dhe vazhdojmë me objekte tjera për sëri të shekullit 14, që janë objekte që vinë nga zona e Korçës. Dua të përmend... Kemi të çfarë materiali janë, duke ndryshën fakt nga njëra tjetra, janë në dru në... Gjitha këto objekte që ne kemi janë punuara në dru. Në dru.
dhe pasaj trajtohet druri, kuptohet me disa punime që ka. Pa tjetër. Dua të përqendrohem pikrisht në këtë ikonë. Po? Kjo, ne kemi dhe si simboli muzeu. Këtu paraqiten shërmili i shekullit 14, është një ikonë që vjen nga një fshat afër Korçës, nga Mborja. Aktualisht aty ndodhet një kishe e shekullit 14, po kisha në cilën kjo ikonë ka qenë nuk ekziston më. Dua të përmend që këtë ikonë ne e kemi ekspozuar në disa qytete të ndryshme të Evropës. Mjafto të përmend që në ekspozitën që është bërë në Paris dhe në Nice, është vlerësuar jashtë mase, duke nga studiosët është qëtu Gjokonda e Lindjes, pra një vlerësim të jashtëzakonshëm. Dhe po ta shikosh vërtet është një objekt shumë i rëndësishëm. Mënyra si është pikturuar dhe ajo që ka paraqitë, është kryeengjëlli Mikail. Shumë interesante, shumë e veçantë, duket edhe punimi është shumë të rinjë sa po hyn. Është kjo nga shkallës, shohim direkt. Po të vesh re dhe syt e saj të duket në çdo pozicion që ti lëviz. Lëviz ajo sikur të shikon, të ndjek. Pra këto të gjitha që përmendëm këtu në këtë fillesë të ekspozitës, që është dhoma e bardhë, pikërisht janë të gjitha këto objekte të shekullit 14. Nga dhoma e bardhë, këtu jemi? Në labirintin e zi, kështu është. Labirinti i zi. Këtu ka një grup ikonash, që nga shekullit 14 dhe vazhdojmë deri në shekullin e 16-17. Dhe pikërisht duhet të përmend edhe këtu paraqitet kryeengjëlli Mikail, e cila është vendosur, është në këmbë, është një ikonë e shekullit 14, është shumë interesante. Kjo vjen nga zona, nga një fshat malor i zonës së Korçës. Mund të them dhe një kuriozitet që aty ku është, kjo ka qenë kisha, ka qenë e djegur dhe kjo ikona ishte e gjitha herë, do më thënë e djegur dhe nuk dalloshe çfarë kishte. Dhe për kuriozitet, ai banori, personi që e kishte këte, kishte vendosur si porta uri, duke mos e ditur se çfarë që. Është marrë nga specialistët e ikonografisë, është pastruar, është konsoliduar, është trajtuar dhe tash i paraqitet në këtë pamjen që ne po shikojmë. Që i ka ruajtur po, në fakt edhe imazhin, duket pak ka elemente të djegjes në ansorët e ikonës. Ka disa mungesa që janë bërë. Po. Do të përmend edhe një diçka tjetër që Shqipëria bën pjesë në kartën e restaurimit, në kartën e Venecias për restaurimin, ku metodat e restaurimit qëndrojnë strikte. Një nga më kryesoret është që pjesët e dëmtuara, siç janë këto për shembull në ikonë, nuk duhet dhe nuk lejohet të bëhen njësoj si origjinali. Jo se s'bëhen, po nuk lejohet, sepse në rast se këtë pjesë që dëmton, ne e bëjmë si originali, nuk është më originali. E humbasim. Ka disa metoda, po se si trajtohet, si punohet, po gjithmonë të ruhet ajo originali. Pra me dhe kjo të ashtë në këtë mënyrë si qështë, e gjitha originale nuk ka asë një gjemë, e përjashtim të disa pjesë. Dhe disa pjesëve. Vazhdojmë pra pas kërë një rejtë, vazhdojmë me një grup ikona shëtira, dhe këto janë interesante, për shumë kjo ikona paraqitë Shingjergjin. Por në përgjithësi Shingjergji paraqitet mbi kalë duke vrarë dragojën dhe duke shpëtuar atë. Kurse këtu është Shingjergji me skena nga jeta e tij, është shumë ikonë rrallë dhe shumë interesante, se paraqiten tortura dhe ato çka i bëjnë Shingjergjit. Po kështu me të njëjtin gjë vazhdojmë me një grup ikonash të tjera. Edhe këto janë me skena të ndryshme të shintorëve që kanë kaluar, çfarë kanë kaluar ata? Pjesë nga jeta e tyre. Pjesë nga jeta e tyre. Pastaj këtu vazhdojmë me disa ikona të tjera shumë interesante dhe pastaj kalojmë në shekullin e 16 me një nga autorët më të rëndësishëm jo vetëm për Shqipërinë, por edhe më gjerë, siç është Onufri. Pra e gjithë këtë pavioni këtu paraqit ikonat e Onufrit i shekullit të 16. Atë që ka përmendit gjithmonë në Onufri është mënyra si e vendos të kuqen. Dhe po të shikosh, e kuqja është shumë interesante, mënyra si e vendos duke krijuar një gjendje mjaft interesante, kështu edhe një gjendje shpirtërore, po dhe mënyra e pikturimit dhe mënyra e vendosjes. Është një piktor shumë i dëgjuar, dhe të gjithë domethënë vizitorët, sidomos studiosit e huaj, kur vinë shikojnë sidomos për Onufrin, befasohen se si ka arritur këtë nivel të madh të pikturimit dhe të bërjes së këtyre ikonave. Kryesisht Onufri ka punuar në Berat dhe ikonat që janë të Onufrit. Edhe kjo përsëri është shumë interesante, edhe kjo e Onufrit. Është një port. Dyert e bukura të ikonostasit.
Pra, edhe kjo pa ta shikosh, nuk e mendon që mund të jetë shekulli 16 dhe shrojtë në mënyrë të përsosur. Të përsosur, perfekte. Duket çdo gjë ashtu sikur është bërë sot. Trajtohet, në muze kemi një grup restauratorësh, kryesisht merren me punimet e ndryshme që ne kemi, me veprat e ndryshme, me restaurimin, konsolidimin, pastrimin e tyre, dhe njëkohësisht edhe me disinfektimin, sepse një problem mjaft i madh është krimbi që dëmton drurin e ikonës. Kështu që ne kemi, si thua, kemi marrë masat. Po, për mirëmbajtjen, për kujdesin, për ruajtjen e tyre, për të mos humbur dhe si vlera që janë në këtë muze. Rëndësishme është se në këtë muze ndodhe dhe një dhoma e disinfektimit e vetmja në Shqipëri, po edhe e rallë dhe në Evropë, ta shi ka filluar ka disa vjetë që kjo metodë e disinfektimit ikonave dhe një nga këto ndodhet. Në momentin kur ne e morëm, në gjithë Evropën ishin 12. Falë do me thënë Ministrisë Kulturës që financovi dhe kjo ishte një gjë shumë e rëndësishme, sepse ne të gjitha ikonat që kemi kaluar në të dhomën e disinfektimit, pra kemi shpëtuar përkohësisht nga krimi dhe vazhdojmë pastaj të kontrollojmë dhe përsëri. Tani është më e lehtë. Më e lehtë për të ruajtur. Kjo përsëri është një ikon shumë interesante, Shën Maria me Krishtin. Kjo ishte e ripikturuar. Pra mbi këtë shtresë që është origjinale, që një shtresë tjetër e gjitha e pikturuar, që qejë shekullit të 20. Në më dhe ajo që e ka bërë ka qenë, si të thuash, një piktor jo profesionist dhe ishte një piktur shumë e dobët. Në një bashkëpunim që kemi bërë me ambasadën franceze, kjo është restauruar në Luvër. Në Luvër? Në bashkëpunim me restauratorët francezë dhe restauratorë nga muzeu tonë, është bërë dhe mund të them që zgjatja e punës së kësaj ikone ka zgjatur rreth 3 vite. Të kësaj ikone, vetëm të kësaj ikone? Vetëm të kësaj ikone, kuptohet edhe me disa ndalesa, po sidoqoftë ka qenë një punë shumë e kujdesshme. Na ka ndalë dhe ne këtu në muze ikona të tjera që kanë qenë ripikturuara, që i kanë bërë tash specialistët tanë. Dhe po ta mendosh me ato bisturitë e kirurgëve, mendohet tash milimetër për milimetër me një kujdes të jashtëzakonshëm, është hequr ajo shtresa e re, të themi, dhe doli e ripikturuara dhe doli origjinali. Doli origjinali që është shekullit e 16. Kështu që edhe këtu kemi disa ikona të tjera me këtë metodë. Shumë veçantë. Bile një ikonë tjetër që ka qenë e zografëve, e shekullit të 18, e ka dalë komplet, mënyra si që vendosur, ka dalë komplet shtresa. E gjitha, do me thënë, që qenë në grund, ka dalë ajo dhe i kemi formuar të dyja për të parë dhe të rejnë dhe të vitre. Shumë interesante dhe këte kalojmë? Vazhdojmë për sëri. Jo më këtë jemi në një labirint? Po. E drejtësht, tu kemi një grup ikonash që për koincidencë dhe autori i këti është Onufër Qiprioti. Onufër Quet është një piktor me origin nga Qipraja i shekullit e 16, po që veprimdarin më të madhe e ka në Shqipëri. Në Shqipëri. Ja, edhe kjo mund të përmend kjo ikona për shembull, kjo pjesa ka qenë që i mungon të ikonës, është vendosur shumë në mënyrë të tillë që të krijohet ideja si ka qenë, po gjithmonë të dallohet nga originali. Kjo ka qenë originali, kjo është krijuar ideja si ka qenë. Shumë e bukur. Dhe këtu kemi Krishtin, kjo është e Onufrit, përsëri një ikon shumë interesante. Edhe kjo është e shekullit 16. Dhe pasi kemi zbuluar, sërish hymë në një labirint. Po, hymë në një labirint tjetër, që këtu kemi një grup ikonash që e përmendëm, që vinë në zonë e Vithkuqit. Përsëri këtu është një ikon mjaft interesante, dhe këtu është Shingjergji. Po, Shingjergji mbi kalë duke vrarë dragojnë. Banorët e zonës duke e falenderuar, duke i rënë burije, duke i dhënë çelësat e fshatit ku ishte, të kështjellës, dhe i kërkojnë që çfarë do si shpërblim për këtë gjë që ju bëri. Dhe me qënë se këtu ishte një fshat pagan që nuk besonin në Perëndia, Shingjergji ju kërkon që të pagëzojnë dhe të hynë në rrugën e Perëndis. Dhe pikërisht këtu është personi, është një detaj shumë interesant, nuk është në çdo ikonë, janë ikona të ralla, me ujin e bekuar për të bërë pagëzimin e tij. Është një ikon sërish e zonës së Korçës, apo i përket dikujt një vendi tjetër? Po, dhe kjo vjen nga zona e Korçës. Nga zona e Korçës. Tu kemi prapë një shërmill. Po. Këtu paraqitet Shën Ilia dhe kjo është interesante. Shumë interesante dhe punimi duke të ndryshë në fatë e tjerat. E kujtë gjithë më në kështë e parakitë. Dhe vazhdojmë pasaj me pjesën tjetër. Me pjesën tjetër duke vizituar sërish labirintin në këtë muze dhe dhomat e ndryshme ku gjëndemi. Këtu kemi përbalë nesh? Për sëri janë disa ikona që edhe këto vinë nga zone Korçës të shekullit të 17.
Veçantia e tyre është punimi dhe mënyra se si ato vinë, edhe për shkak të madhësisë, edhe për shkak të skenave që kanë rreth e përqark ikonave apo jo. Ka disa grupe ikonash, ato këto ikonat më të mëdha kryesisht kanë qenë vendosur në ikonostas, në pjesën ballore të ikonostasit. Pastaj në pjesën lartë të ikonostasit vendoseshin disa ikona më të vogla. Po kështu kemi edhe disa ikona familjare që kanë qenë se Korça duke qenë një zonë me traditë kristiane ortodokse. Banorët kishin ikonat e tyre në familjet e shtëpitë tyre dhe disa prej tyre pasaj kur u mbyllën kisha siç e përmenda, i dorëzuan në muze, një pjesë ja u blevi dhe shteti. Dhe do me thënë krahas ikonave që janë me origjin nga kishat, kemi dhe disa ikona tjera që janë familjare të dorëzuar ose të blerën në shteti. Kemi kaluar nga muri i artë, tek dhoma e bardhë, labirinthi i zi dhe tani jemi tek zona e kuqe, dhoma e kuqe. Dhoma e kuqe. Dhe vazhdojmë me një autor tjetër mjaft edhe ky mjaft i rëndësishëm për ikonografinë, që është Konstantin Ieromonahu. Këtu kemi disa ikona të këtij autori, të cilat origjina e tyre është Boskopoja, pra vinë nga kishat e Boskopojisë. Kjo është Shën Dimitri, që Shën Dimitri është shenjt i mbrojtës i qytetit të Selenikut. Dhe pikërisht edhe këtu tregohet ajo kulla e bardhë që ndodhet në Selenik dhe është periudha kur Selenikun domethënë sulmohet për të pushtuar nga perëndoria bullgare. Kurse në këtë ikonë tjetër paraqitet Shën Gjergji. Shën Gjergji ka qenë shenjt i mbrojtës i qytetit të Korçës. Janë ikona pjesë të ikonostasive, prandaj janë dhe me dimensione më të mëdha. Dhe pasaj kalojmë në një ikonë shumë interesante, shumë e rallë, që është Shënmëria shtatë zënë. Po t'ja veshre dhe forma e barkut. Forma e barkut. E dalohet që është, ka mbetur shtatë zënë me frymën e shenjtëve. Shumë e veçantë dhe jo e parë në vendet të tjera. Mendoj që katër ikona janë të tilla. Katër ikona. Është punimet e tij, sidomos dekoret e këtij autori, janë punë shumë të cilësore. Cilësore. Mm-hmm. Dhe duket edhe nga detajet e punimeve. Po, punimeve, manteli. Punët, stoli për sëri i zbukuruar i bërë. Dhe vazhdojmë pasaj me ikonat të tjera, të shekullit të fundi 17-ës, fillojmë me fillimin e 18-ës. Këtu për sëri është një ikon interesante. Po? Këtu paraqitet Shën Gjon Vladimiri. Shën Gjon Vladimiri faktikisht është një shenjë slap. Kjo ikonë është shumë interesante, sepse në ikonin gjithmonë paraqiten shintorë, ose ata që kanë lidhje me shintorë dhe me kishën. Kurse në këtë ikonë paraqitet një laik, që është pikërisht Kartopia, princi shqiptarit, tili ka dhe në kontributin në ngritjen e kësaj kishës e këti manastiri që vjen nga zonë Elbasanit. Vazhdojmë pastaj me autor shumë të, me një autor tjetër shumë të rëndësishëm, Konstantin Shpataraku. Shpataraku. Është i shekullit të 18, dallohet sidomos për punimet e tij në miniatur, po ta veshësh. Po. Punime shumë interesante, asnjë portret nuk është i ngjashëm me tjetrin. Brenda një ikone ne kemi ikona të tjera të vogla, le të themi kështu, në një farë. Këtu është, kjo është pjesë e himnit akatist, prandaj këto janë pjesët të kësaj. Darka mistike ku paraqitet Juda i cili tradhtove Krishtin. Është një ikonë shumë e vlerësuar në këto ekspozitat e ndryshme që kemi hapur. Kemi hapur disa ekspozita duke filluar në Francë, në Gjermani, në Itali, në Rusi, në Greqi. Pra, ka pasur një vlerësim të jashtëzakonshëm, domethënë janë disa objekte që të gjithë të studiosit e huaj befasohen se si ka mundësi që Shqipëria, ky vend të ketë një art kaq të zhvilluar
në këtë drejtim. Prandaj dhe vetëm art, po mënyra se si janë trashëguar dhe janë ekzistenciale dhe ditën e sotme është për to. Është shumë e rëndësishme dhe unë dua të përmend një fakt tjetër që mund të them që është një nga muzeumet që në të gjitha momentet e vështira që ka kaluar vendi ynë, nuk ka pasur asnjë dëmtim, asnjë vjedhje, asnjë shpërdorim, duke futur brenda dhe vitin e mbrapsht, të themi, të 97-s, ku ishin vetë banorët e Korçës që u treguan të gatshëm për të ardhur, për të ndihmuar dhe për ta mbrojtur këtë muze. Këtu vazhdojmë me një autor tjetër, mjaft i dëgjuar, edhe këta janë dy vëllezër, Konstantin dhe Athanas Zografi, në të shekullit të 18, janë dy vëllezër shumë të fuqishëm në pikturimin e këtyre ikonave, por kanë pikturuar dhe disa kisha dhe në vendet tjera. Mjafton të përmend që edhe në malin e shenjtë në Mont Athos në Greqi, atje në ato tre kembër në njëra e treta, ata kanë pikturuar kishën e asaj dhe në yrjet e kishës, ne kemi bërë një vizit atje, lexojnë që kjo është pikturuar nga dora e Konstantin dhe Athanas Zografi nga Korça. Nga Korça. Pra janë në shekullin e 18 janë piktorët më të rëndësishëm që ne kemi. Duke formuar dhe atë shkollën e Korçës që është mjaft e rëndësishme me këtu kemi përsëri një ikonë shumë interesante. Po. Shën Kristofori, Shën Kristofori, cila ka dhe ajo atë historinë e vet, një që mendohet është se Kristofori ishte një djalë shumë i fuqishëm dhe po të dalosh vjerë një vi lumi atje, ka qenë një lumi që a i merte njerëzit nga një kraj, kalonte në kraj tjetër. Po bënde një të qëthurur, nuk që... Dhe në një moment i vjen një fëmi i vogël që kjo e ipte në kuriz dhe kalonte dhe aq i fuqishëm që e shumë i bukur. Në gjo apë që bënde me në të umbyt dhe me thënë, dhe atje e kuptovi që ishte perëndia vetë dhe që në atë moment i lutet perëndisi që të futet në rrugën e ti dhe me qenë se bënde këtë jetë në shturur, e kërkon që ta bëjtë shëmtuar që mos i afrojnë femrat. Këtu përsëri kemi një ikonë interesante dhe deri tani nga studimet që kemi bërë, është një autor që vetëm kjo ikonë në ka dalë deri tani. Është Nikol Guga me këtu paraqitet që Naomi. Ky është një autor nga Lushnja, dhe me thënë. Dhe këtu kemi prap një autor shumë të rëndësishëm që është David Selenica. Pa? Prej Keshën Thomajtë. Dhe pas ikonave në dhomën e kushe, ne kemi edhe një ikonostasi. Kjo në fakt është e shekullit 19, vjen nga Rehova e Kolonjës. Ka qenë një kishë që ajo është shembur e tëra dhe kjo ikonostasi që i renë, që i ndotur, që i dëmtuar. Specialistët e muzeut e kanë restauruar, e kanë konservuar dhe kemi vendosur për qëllim e ekspozimi. Pas i pamë të gjitha këto pjesët e ekspozitës, kalojmë në një ambient tjetër që quhet dhomë e parajsës. Në këtë ambient janë vendosur dy ikona. Këto ikonat janë të pikturuara nga vëllezrit Zograf. E rëndësishme, këta janë të shekullit 18, dhe pas i shikon të gjithë ambientin, arkitekti ka menduar që njeriu pas ai ri këtu dhe merr ato impresionet e fundit. Prandaj është shuajtur dhoma e parajsës, një lloj relaksi. Një tamam një lloj relaksi. Këta janë ata piktorët nga Korça që thamë, që kanë formuar dhe shkollën e Korçës, Konstantin dhe Athanas Zografi. Këto po t'i vesh re janë ikona me dimensione shumë të mëdha, janë të shekullit të 18, dhe i kanë gjenë pjesë të ikonostasit. Këta autorët korçarë kanë një gjë të rëndësishme se pothuajse në të gjitha ikonat e tyre kanë vendosur emrin, kanë vendosur dhe datën, bile ka disa ikona që janë vendosur dhe kush ka sponsorizuar, kush ka dhënë leket. Dhe nga gjitha këto tregohet edhe niveli ekonomik që ka qenë në atë vend, sepse kuptohet që janë ikona shumë të rëndësishme, me piktorë të rëndësishëm, po kupton edhe kush qenë ata që jepnin paratë për bërjen e këtyre. Ne shikojmë dhe vizitorë që vinë, ullën këtu, qëndrojmë, marrën ato impresionet e fundit, për njëkohësisht ju lindë dëshira për të vizituar përsëri. Përsëri. Se kuptohet që edhe me një vizitë nuk mund të marrësh të gjitha ato çka duhet marrë nga ky muze, dhe lindë dëshira për të vizituar prapë. E rëndësishme është që këta vizitorë, sidomos të huajt, në vendet ku vijnë, përsëri flasin me superlativa të merituara gjithmonë,
Dhe kemi pasaj raste që rikthehen përsëri ose miqtë e tyre ose shokët e tyre. Ne duke i ftuar të gjithë shikuesit për ta vizituar këtë muze sepse është vërtet një ndër më të veçantët që gjendet në Shqipëri. Jemi relaksuar te kjo dhomë dhe tani çfarë na pret? Tash kalojmë zbresim poshtë, shikojmë disa objekte metalike përsëri me kishtarët. Kjo është dera e jashme e kishës në Maligrad në atë ishull në Presp. Po të është e shekullit 14, çdo gjë është originale, bileveat e gorxhët e kovaçit të bëra me dorë. Po të është re shikon që është një dere ullët. Një nga arsyet ishte se këto kisha në atë kohë, dyert e jashme, se kjo është dere jashme, dhe është në të ullëta që me qëllim sa vinte vizitori, ose të përkulej. Të përkuleshe. E shërojtur, është trajtuar ndaj insekteve, ndaj krimbave nga specialistët e muzeut dhe tash e kemi ekspozuar. Edhe kjo është një detaj. Një ndër më të veçantat. Veçantat të mësishme se është edhe shekulli 14 kujtohet. Zbresim në katën e parë të këtij muzeu. Pra këtu kemi disa objekte metalike, objektet liturgjike, këto janë gota kungimi, kurse kjo është, të thuash, një arkë e vogël ku vendosen këto eshtat e shëntorve, këto relikët e vjetra. Relikët e vjetra. Dhe këte poshtë, çfarë kemi? Dhe pasaj kemi edhe këtu, kemi kapakur në ungjilli, kurse ky është një kryq, mjaft interesant, është në dru pjesa qendrore e berë dhe është në të dy anët e punuar në druare, kurse ajo pjesa tjetër është argjent dhe larnar. Kryesisht këto druri më rëndësishëm dhe ai ishte druriarës edhe ajo ishte me vlerë, kishte një traditë të punimit të druritarës në këto që gëdhendeshin, mereshe trungjet e druritarës, vendoseshin në disa vaska me vaj dhe lieshin rreth 10 vjetë. Trungu e pinte këtë vajnë, zbuteshe dhe e gdendeshe kolaj, dhe pasaj forcoheshe dhe insektet nuk e afroheshen, po dhe forcoheshe nuk dëmtoheshe. Këtu përsëri kemi disa objekte liturgjike, që janë në kapaku ngjilli ose libri ngjillit. Kjo kapaku këtu është i rëndësishëm, sepse vjen nga Voskopoja, dhe është e vitit 1755. Këto janë në argjend dhe në arë. Dhe në arë, kemi edhe gotat edhe dy... Po, edhe ato janë gota kumbimi dhe ato janë kryqet. Zotë Lorenz, është për të komplimentuar i gjithë stafi që punon, njerëzit që punojnë për këtë muze, për mirëmbajtjen dhe për të qenë në këtë gjendje që ne e shënë ditë në sotë. Kjo është një punë që nuk është vlera i njeriu, për shembull. Këtu është një punë kolektive e gjithë stafit, dhe unë do më dhe më përfitoj nga rasti që vërtet të është një staf mjaftë të mrekullueshëm që e pare është dëshuria që ata kanë për këto vepra, për punën që bëjnë dhe vlerësimi është i jashtëzakonshëm. Shumë faleminderit për gjitha informacionin që na dha ditën e sotme. Faleminderit.